Përshëndetje, po fillojmë lajmet orës 13 në RTK. Pas pritjes me ceremoni shtetërore, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani dhe homologu i saj Bajram Begaj kanë bajtur konferencë për medje. Osmani ka uruar Begajn për detyrën e re duke deklaruar se kjo vizit nuk është në një shtet tjetër, por te vëllezrit dhe motrat. Osmani foli edhe për situatën në rajon. Ajo akuzoi Beogradin që indikuar nga Rusia dëshiron destabilizimin e rajonit. Ndërsa, presidenti Begaj tha se Shqipëria do tjetë zëdhënse interesave të Kosovës në OKB. Ne presim që Bashkimi Evropian të jetë më i zëshëm, karshi tendencave destabilizuese të Serbis ndaj gjithë rajonit, tendenca këto të cilat janë të nxitura dhe i shërbejnë interesave të Rusis. Nuk ka dhe nuk mund të ketë ekuivalens të trajtimit të palve, kur qartazi Serbia është agresori edhe njëherë, dhe është ajo që po përdor retorik luftënzitëse në raport me Kosovën, por edhe veprime të cilat cenojnë paqen dhe stabilitetin ndaj Kosovës. Prandaj presim që sinjalet të qarta nga Bashkimi Evropian të jepen në raport me Serbinë, e cila duhet një herë për gjithmonë të ndaloj këto veprime që cenojnë sigurinë në rajon. Së bashku fituam luftën. Bashku duhet luftojmë për të ruajtur paqen. Ky është amaneti dhe trashëgimia solemne e Ismail Qemali dhe Isa Buletinit, e Ibrahim Rugovës dhe Adem Jasharit, e çdo luftëtari të OÇK-s, e çdo kun kule në çdo pëllëm të kësaj toke, që quhet Dardani apo Republike Kosovës. Ibrahim Rugova ishte një udhëheqës vizionar e qëndrestar dhe themelues i pavarësisë së Kosovës. Vizioni i tij është shembull frymëzimi për të gjithë politikanët në Kosovë dhe Shqipëri. UÇK-ja përbën një faqe të ndritur të historisë sonë të përbashkët, që bën krenar çdo shqiptar. Asnjë raport i tridhuar që tenton të njollos gjakun dhe vetflijimin e shqiptarve në mbrojtje të lirisë, flamurit dhe identitetit kombëtar nuk do të arrijë kurrë të zbehë këtë trashëgimi të labdishme. Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera, përmes një komunikate për medje, Kec njofton që ka pranuar urdhres nga Qendra Nacionale Dispicerike e Kosovës pjesë e kostit që të filloj sot me kufizimet energjisë elektrike nga ora 8. Në njoftimin e Kecit thuhet se këto kufizime në bazë të planit të dërguar do të jenë deri në 2 orë për të gjithë konsumatorët. Kosova, por edhe shtetet e tjera, dimrin e kaluar u përballën me krizë energjetike, ndërsa për këtë dimër është paralajmëruar që situata me energji të jetë më e vështirë për shkak të çrregullimeve të tregjeve ndërkombëtare. E pas njoftimit për reduktimet e rrymës, ka reaguar nënkryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku. Ajo ka thënë se betejë e vërtet tash është energjia dhe jo luftrat imaginare në kokën e kryeministrit. Qitaku ka thënë se kur orari i reduktimeve në mes të gushtit është 6:02, mund ta merrni me mend se si do të jetë dimri në Kosovë këtë vit, ndërsa ka shtuar se dikush duhet të japë përgjegjësi për këtë situatë. Për krizën energjetike ka reaguar edhe ish kryeministri Abdulla Hoti, i cili deklaroi se me reduktimet e energjisë po kthehet situata e viteve të para luftës dhe pas luftës shqiptare 98-99. Hoti ka shkruar edhe për debatin lidhur me lejimin e mbulesave në shkolla. Ai ka thënë se për të mbuluar keqmenaxhimet, po hapin temën e shamive në shkolla duke kthyer debatin e viteve të para luftës dhe pas luftës së dytë botërore. Edhe zyrtarët e AK-s kanë reaguar për fillimin e reduktimeve të energjisë elektrike. Shefi grupit parlamentar të AK-s, Besnik Tahiri, njoftimin e Kecit për rikthimin e reduktimeve të rrymës e ka quajtur paralajmërim të një fushate psikologjike të qeverisë Kurti. Tahiri ka thënë se po matet pulsi që nëse durojmë 2 orë verës, do të mund të duronim edhe 12 orë dimrit dhe sipas tij, e gjithë kjo është test i durimit, manovrimit dhe mashtrimit. Prokuroria themelore në Ferizaj përmes një komunikate bën të ditur se në koordinim dhe bashkëpunim me drejtorinë e krimeve të rënda në Prishtinë dhe me inspektoratin e Ministrisë së Mjedisit janë duke vazhduar operacionin për identifikimin dhe regjistrimin e vikend shtëpizave në zonën e Brezovicës. Në njoftim thuhet se qëllimi i këtij operacioni është identifikimi i ndërtimit të gjitha objekteve në zonat e mbrojtura të parkut kombëtar, se në cilat zona janë ndërtuar ato,
a posedojnë leje ndërtimi dhe a janë në pajtim me ligjin. Ky aksion është vazhdimësi e aksioneve të mëhershme në zonën e Brezovicës. Flasim tani për procesin e vettingut për të cilin Ministria e Drejtësisë ka paralajmëruar se shumë shpejt e gjithë puna do t'i shkojë Kuvendit të Kosovës për aprovim. Për një gjë të tillë, nevojiten edhe ndryshime kushtetuese të cilat domosdo kërkojnë edhe votën e opozitës. Njohës të fushës juridike konsiderojnë se koncepti i ri vettingut i aprovuar nga Komisioni i Venedikut është lehtë i realizueshëm në praktik, ndërkohë opozita nuk i është përgjigjur ETK-s rreth këtij koncepti. Vetingu në drejtësi si procesi rëndësishëm, që pritët të ngris integritetin dhe profesionalizmin në sistemin gjyqësor dhe prokurorial, tashmë ka rrugën e hapur nga Komisioni Venedikut. Nga Ministria e Drejtësis, konfirmojnë për RTK-n se shumë shpejt puna që është bërë në këtë proces do t'i dërgohet Kuvendit. Do të dërgojmë, pra këtë punë në Ministri Drejtësis, Kuvend Republikës Kosovës, që edhe ata t'jen hisedar të kësoj iniciative jashtëzakonisht të rëndësishme, edhe me bazën e një punë të përbashkë, do të bëjë Ministri e Drejtësisë së bashku me Kuvendin, do të ketë mundësimet më dha për të arritur një konsensus politik drejt ratifikimit ose ndryshimeve kushtetuese. Konceptin e ri të vettingut, i cili ka marrë aprovim nga Komisioni Venedikut, avokati Yll Zekaj e konsideron më shpejt të realizueshëm. Tani kemi të bëjmë vetëm me disa vjetra zyrtarë të cilët do t'i nështrojnë vettingut. Maksimum mund të kemi dikon 30-20 zyrtarë të cilët do t'i nështrojnë këti procesi. Kështu që si t'il mund të merë ko ndërtimi infrastrukturës përkatësisht amandamente kushtetuese dhe amandamente ligjore, pas taj procesi vettingut do të shkoj shumë më shpejt sa që është planifikuar me herë. Pas opinionit të Venedikut, Kosova duhet ta ketë rreshtuar pozitën dhe opozitën për të krijuar infrastrukturën ligjore përkatësisht ndryshimet kushtetuese dhe ligjin e veçantë për vettingun. Opozita vazhdimisht ka shprehur kritika ndaj mënyrës se si është bërë ky proces, mirëpo edhe pavarësisht insistimit të RTK-s për të marrë një qëndrim, asnjëra nga ato nuk është përgjigjur. Ka nisur edicioni jubilari 40 i seminarit ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Hapjen e seminarit e ka bërë ministrja e arsimit Arbërien Agafci, e cila ka thënë se ndjenjen për gjuhën duhet ta kenë të gjithë, jo vetëm studiuesit. Ambasadori britanis Nicholas Abbott të pranishmeve u është drejtuar në gjuhën shqipe duke e vlerësuar lartë. Për seminarin foli edhe rektori Universitetit të Prishtinës dhe drejtori i seminarit. Shqipja jo vetëm që është mjeti ynë për dije, politik dhe në jetë, por është edhe qëllimi ynë i zhvillimit. Gjuha për nga natyra publike është pasuria jonë e përbashkët. Kur një shkrimtar, një publicist apo një përkthyes e pasuron gjuhën e tij apo të saj, na ka pasuruar të gjithë ne nëpërmes shqipes sonë të përbashkët. Fuqia lingvistike nuk qëndron vetëm në dëshminë e lashtësisë, e cila ka te kaluar shkencërisht me dyshje, por edhe në njohjen dhe përdorimin. Pavësisht vështërsireve, duke mësua gjuhën shqipe, edhe njëkosisht duke mësua kulturën dhe historinë shqiptare. Ka qenë një kënaqësi e madhe dhe një eksperiencë e paharueshme. Padushim, si një ambasador që punon këtu, njohja e gjuhës shqipe më ka mëndësuar një depërtim shumë të mirë, një krahësim me kolegët e mija, të cilët të mbështetën tek përkthuesit. Uroj që këto ditë, krahas ngjarjeve dhe organizimeve në kadrë të seminarit, të keni mundësi përveç vizitës në për lokacione tashmë tradicionale për ju, të vizitoni dhe të përjetoni nga afër ndonjërin prej aktiviteteve në kadrë të Bienales Nomade Manifesta 14, e cila këto ditë është duke zhvilluar në qytetin tonë, dhe në këtë mënyrë, në fund të këtij edicioni jubilar të seminarit të ndani me përshtypje për Universitetin e Prishtinës, për Prishtinën dhe për Kosovën, të cilat do t'ju mbesin gjatë për të mirë në vëmendjen tuaj. Këtë vit, numri i pjesëmarrësve të huaj në seminar e ka kaluar 100, dhe po të mos ishin kufizimet e natyrës logjistike, buxhetore, teknike, ky numër sigurisht do të ishte edhe më i madh. Padyshim, një interesim kaq i madh për të marrë pjesë në seminar është treguesi i qartë se seminari nuk e ka humbur as pak as rëndësinë, as cilësinë dhe vazhdon me qenë ngjarja kryesore në fushën e albanologjisë.
Luftimet kanë vazhduar në lindje të Ukrainës, ku forcat ruse kanë bombarduar qytete në përpjekje për të avancuar në pushtimin e rajonit të Donetskut. Forcat ukrainase raportuan bombardime të rënda ruse dhe përpjekje për të avancuar në disa qytete në rajonin lindor të Donetskut, që është bërë fushbeteja kryesore e luftës gati 6 mujore, por thanë se këshin zbrapsur shumë nga sulmet. Shtabi për gjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës gjithashtu raportoi bombardime ruse në disa qytete në frontin jugor, veçanarisht në rajonin Herson, i kontroluar kryesisht nga forcat ruse, por ku forcat ukrainase po avancojnë vazhdimisht. Vëmendja e madhe është përqendruar në centralin bërthamor të Zaporizhjas, në Ukrainën jugore, në mes të frikës së një katastrofe mbi bombardimet e reja ditët e fundit për të cilat Rusia dhe Ukraina fajsojnë njëra tjetrën. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres ka bërë thirrje në vazhdimsi për krijimin e një zone të demilitarizuar, kurse presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka paralajmëruar ushtarët rusë që qëllojnë në stacionin më të madh bërthamor të Evropës ose e përdorin atë si bazë për të qëlluar, do të bëhen një shënjestër të veçantë e forcave të Ukrainës. Fabrika Zaporizhjas dominon bregun jugor të një rezervuari të madh në lumin Dnipro, ku forcat ukrainase që kontrollojnë qytete dhe fshatra në bregun përballë janë në bombardime intensive nga forcat ruse. Temperaturat e larta dhe erat kanë nxitur edhe një val zjarresh në Spanjë, ku ushtria po ndihmon zjarfiksit për të mbajtur ato nën kontroll. Zjarret janë aktivizuar gjatë natës të së dielës në të gjithë Spanjën të nxitura nga errat e forta dhe temperaturat e larta. Forcat e njësisë së emergjencave ushtarake të Spanjës u vendosën në Moncayo dhe ndihmuan për të mbajtur zjarrin brenda perimetrit gjatë natës. Zjarri që nisi në provincën e Saragosës, në verilindje të Spanjës, të shtunën ka kërcënuar shtëpinë dhe ka detyruar evakuimin e të paktën 1500 banorëve lokal. Zjarri që u nxit nga errat e forta dogji 8000 hektar në më pak se 24 orë sipas të dhënave paraprake. Kurse zjarri në Val di Ebo pran Alicantes vazhdon të digjet pas një stuhie të shtunën që shkatroi të paktën 3500 hektar duke detyruar 1000 persona të evakuohen. Njësit ushtarake janë vendosur edhe në rajonin e Mesdheut për të mbështetur zjarfiksit lokal. Ndoqët lajmet në RTK, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.